É a minha cerda no troquito, mas chia. Mas só chia? Mas não chia. Diverti. Está a minha piúte cá. Espreu. Desfardo uma voz do pai. Tu é? Uma casa de talheira. Do doido de voz. Dependores e gorginas. Mas no fundo também. Ah! Eu te acho. E eu não dou a raia avocado, não estou a pensar. Mesmo. Ok, minha tips. Se eu sou avocado, eu quero que me jure dessa xixilha fora de uma que eu chamo burro. Acha como é bulto. Eu chamo a minha cor, xixilha, acha como é para boa. Ah, ok. Ok? Tica para o teu, toma preço avocado na feta. Na feta, te rola. Te rola. Ok, eu com o bico seja para a dia que se fita. Ok. Feta, depois tem gato e guisto. Trouxe, ah, são dois tipos uniforme, está vindo assim de cor para desse xixi em piada. Ok, great. Ela é de uma preço, vezes na dos. Na dos, minha. Chegou, chegamos aí de vez, na dona de duas vezes. É prever que és, pio às vezes. Minha. Na sua, só tem o gato, só de filhinho. Ok, só tem um salado, minha filha do Vici, né? Iceberg, pomodorini, vem em salsa cesárea. Ah, essa minha. Este salado é base mista, seja que me fome, te dá bom dinheiro e já é heredida, te dá bom. Minha. Eu sou em Brenton, até que está a abrir ingredientes de Gith, até que Fresh Garden, supermarket, e que mundo só no chime, então na de Fresh Garden, até que temi para a realização das receitas. Prap ti, meu povo, você me diz, ela? Vou te chegar. Eu vim próprio de Fresh Garden, vim marcar na sala, e estou de teatro, me dizem-te. Sério, Luba? Minha? Mais um avocado. Pomodorini. Vou tomar ainda uma salada iceberg e depois mais um filhote na vichit. Ok, jemi gati. Ne, Josie? Mir. Ulodhe. Mund duhet pak filhote vichit. Nja 300 gram, duhet i kesh. Ne, Gjorofsh. Ja morëm filetën dhe të nejgjë, si e kemi si shpirt, normal. Ja morëm gjitha sortimente që na duhet për bërë salatën e viçit, shu që shkojmë studio. Sa shef të mbarë kemi, e bom pazarin veti, si e ligatua, ne i ham. Shefi që ha? Byrek, bra, kemi thënë. Byrek, ama jo byrek thjesht, byrek të pikur në furë, shëqëruar me... me një shishe dhalë. Me një shishe dhalë dhe të mbledhë shvetën vla të rishë drejtë. E shohim edhe recetën në ekran për gjithë masën e përbërësve, të recetën sotme. E thamë po gatuajmë salat vici me avokado për 2 persona. Na duhen 350 gram fileto vici, gjysmë salate iceberg, 10 pomodorini, 2 vezë të zjera, një avokado, një lukë salsë cezare dhe kosja totale. Gjithë pjatës shkon të kutik 600 lek të reja ose 6000 të vjetra. Sigurisht pazarin të Fresh Garden. Pa tjetër, aty janë djerë mirë praktikisht për pjesën e ushqimit, sepse më ka rezultuar shumë mirë si produkte. Atëherë, pa umbur kohë. Hajde, duhet t'i futem punës edhe unë sot. Okej, ti futjo punës, kemi kohë merë me Terezi. Po pra, jemi 5 minuta para sot. Jemi 5 minuta para? Të ushtrojemi në mua vetë. Hajde, nuk rrish. Të bëjmë shaka. Mirë, nisim. Filetën e viçit. Po. Unë e kam marë në 3 pjesë. Edhe i kam heqë pjesën më të madhe të dhjamit. Ah, përndeshte që bukur. Kam gjelë vetëm një cipë e hollë që nuk nga prish pëmbilës ka edhe shumë shie. Ok, unë avokadën për e presë në dysh. Disi që rrët avokadën, të ka të reguirë. Jo, pa e bërra dje. Që bërra të hapjen me lukë. Po, po, pra. Falj, falj. Po si. Na falj, na falj, na falj. Po si, mor djaj. Na falj, mi na falj. Po, unë jam shefi këtu tja, si të tim sot. Ok, sot është Sara shefja. Po, pra, bëjmë këtë. Të hapjen kështu, me lukë. Pjesa më kryesore sot është para marinimi mishit. Edhe heqa avokado si shpo bën Sara, sepse... Ta bëja të që më kemë suar ti? Ja, ku të zgjisht atë? Po qa, kjo nuk... E shef e ogjim! Yes! Bravo! Dhe nuk e prela gjishtin! Dhe nuk e prela gjishtin! Jo si disa tjerë! Që sa bukur në nda në ekranin në dyshit, të kemi mundësi të regojmë të dyshit, qëpar po bëjmë. Okej. Baza është krip, piper. Si gjithmonë, pak vajulliri. Ej, kam përshtypjen se do kemë probleme duke prejë këtë avokado, se qënë ka shumë i butë. Po bëja vash a vash. Ok. Ti hedhim në kohë shtu që s'na duhet. Masazhoni mishin, që këto kokrat e piperit që janë këtu, edhe kripat, vihen mirë të këmishin. Mos e rrithni, do bërë një gabimi më të madhë po të rrini mishin. Ok, për nëzirë të më të lirë që ti keni më
E kupton se çfarë sforcë është për mua që të bëj këtë avokado, po edhe mos të bëhem pisë. Po ta shi guzhin, po së bëne pisë, nuk ka kuptim. Mirë. Them makaroni tjetër. Gjithmonë mos e rrifni mishin sepse i prish fibrat dhe kështu i heq komplet shijen e mishit. E ja, jam mirë në kaq trashësi për avokadon? Po sa mirë që je. Shumë mirë. Se tham që na duheshin pak të trasha copat, jo shumë të holla. Duheshin që avokado është e butë, nuk e lejon ta prim shumë holla. Kështu që shumë mirë është me të trashësi. Do i prishej forma komplet pastaj. Jep. Dhe ka këtë formën e ti si gjalp, të shkrije shumë, shumë, shumë thjesht. Oke, shtres të vogël vaj, du të kujtojmë që pak vaj sa bërta marino. Bëjmë një masaj. Po se do të kuroni mishin, sigur të e keni për vetën të tuj. Edhe se ti nuk e ke për vetën të ndek, të do të tuash. Edhe nuk e shë keqa, jo, tu janë të sot. Po pse gënje se unë është që ke marrë tre fileto. Ha, pra. Po, pse pën kotë sot. Edhe mirë, okej, nuk viktimizohemi. Po pra më sta për kotë. E ka sa për ekranin, nëse ta dini që ha, ha nga ato që bënë. E më një lukë, haj më. Ha, ato që gatuaj dhe unë ke svida, madje. Po mirë, nga dora jo dhe kam fillu duke angur dhe shi se ja ke marrë dorë. Në dhimë, së bosh Allah. Po, po, edhe kur mësoj që e humbja nga të mija të jaj, po. Po mirë, dashi dalohet dora mirë. Ta ka marrë nga zimë. Po, po. Tu zdaja të gjithmonë. E, mirë, ke drejtë këtu. Okej, kemi marinu mishin, edhim pak vaj ulliri. Pak, kur themi pak, pak. Jo si unë. Nuk duhet që mishi të notojnë. Ose të lozi me varka, t'i kanë. Po mirë, kemi thënë që është vaj ullirit, pak sa nuk është i dëmshë. Okej, pa tjetër, duke që ne kemi dhe një shtres vaj, nuk e kash problemi të këmishin tiganë. Ne e thjesht që vim që t'jetë vaj dhe në tiganë që mos në gjisim. Nezim tiganin, e lëmë të zehet, tu kam një thepi hudër, rozmarin, gjallë, si që t'mon pjesa më bazë që t'bësh mishin. Më në këshila ime që minimalja është kjo, o rozmarin, o trumës. Të kaloni me gjallë, sepse jep shumë shi e mishit. Jo t'a lini t'tha dhe pa marinu, sepse mishit nuk e ka rralisht shi e në fërë. Unë për shumë, për para se t'vjeti në trokit, dhe para se t'nisim emisionin, nuk e dija që e kisha kaj shumë qef mishin me rozmarin dhe hudhër. Deri sa e ka për Brenton, dhe unë t'a një bëjqit më nështu. Shumë falim derit për... Jepi, pas rrugu. Po, po, po. Êshtë pjesa më elementare, po themin dhe pjesa e mishit, po flasin anën profesionale, se në shpi nuk e dini, tani e dini, provojnë. Shumë restorante, kështu e bëjnë? Kua kemë shuar këtë mënyrën me shua fjala në cilin shtetë, se ti nga skriqion? Në Itali e kam su, po në Gjermani përdori pa fun. Se në Gjermani përdori mishi, e... Në shifë që do... Më shpesh? Ishe të soba ka që bëftekot dhe tik të menja, që veshë bëmë si... Po ta hanin gjithë një person? Paka shumë. Mirë, fillova të shqetësohesha për Gjermanë. Që që konsumojnë mishin në mënyrë të frikshme. Oke, hapim, është në zë. Ta një kuptim se nga ishtë fort ata. Si fizik të pak të njën, një nga popujt më të fort. Nuk është akoma gati. Kemi thënë nëse së bëna të zhurmën. Mose ullni, sepse nuk bënd tider vese të thith vajnë, asë gjë tider. Momenti që ne kemi marinus është problem. Asa më shumë të ri marinu, ma që mirë është. Që ose keni mundësit që rekore pare marinojeni, në letër guzhine, futin e frigorifer. Ta thithi sa më mirë shijen e kripës edhe piperit, që përforcove dhe ty shijen e mishit. Oke, ta një vese ti kam prej mirë, se avokadot... Po t'ja dhe i pun tjetër, dhe shumë. Të nga përshin pun tjetër? Oke. A, dhe t'i lëvizim këto vese. Dhe ta lirën, shiko, bëj diçka, se avokadon a ke pak vështirë t'a lëvizish nga ty. Bravo! 7 talire bësarëm! Pas kemi një talire për kokë për gjithë dhe të për gjithë dhe të për. Në sa? Në 2. Ka shtë më dha? Ka shtë më dha. Je i sigurt? Je i sigurt ishe i prejdo më të voglë, pa i prish formën. Po, mundëm. Pa i prish formën, pa i shtë. Po, nuk më ke parë të sfida që i bëjnë të atërsh. Hajde ninja, të regojë vetër. Hajde, ja, erda, erda. Oke. Më thuaj nëse... Nëse e bëj keqë të të parën që mos t'i prish edhe të tjerat. Jo, jo. Prit. Oke, temperaturën jo në maksimum. Diku tek mesatarja. Japim të lejmë që të skuqet mirë. Nuk e lëvizim. Mos u tremni se unë jam mësu me këtë punë. Shika, a jam mirë ndër i këtu? Më mirë në 2. Në 2? I kam prishur formën?
Jo. Shiko, se nuk është kjo momenti që do marinohet në sallat, do i hiki dhe pjesa e brendshme, okay. Do ngjelet vetëm lëkura. Po. Kupto? Mirë. Ajo në fakt shkoi në stomakun tënd, po hajde. Ishte destinuar të shkojë aty. Po. Tu kam salcë sallatë Cezar, kam iceberg që do bëjmë gati. Kam dhe një portokall. Dhe shohim ku do vim. Sa lëng pas kanë këto? Gjithmonë i kam thënë te pjesa e mishit, sidomos kur është i holl, 1 minutë theje. Pse e theje mas 1 minutë? Nuk e di. Po thuaj që ta mësojnë edhe ata që sa po kanë artur, se ne na e thuaj gjithmonë. Okej, ne e kthejmë dhe mbas 1 minutë, varë nga trashësia, e kthejmë për faktin që lëngu vetë ju të kalojnë në të gjithë mishin, edhe të bëjë skuqin sa më të mirë për brënda. Bravo, Prenta. Po ndalë me ne për dit nga një këshil, nga një sekret. Prenta, ko, ma të bëmë astrolog, shumë si më ka gjithë më abedi. Po ti? Po Brenton i ka filluar pas me e tu i pytë njërzit në përinë. Qa shenje je? Ore ti qa shenje i ka të... E më mirë të shi i herë pyta. Ajo një herë, po ka të marë të bëjë zakon. Më ne gocat e kemi zakon, i pyesim gjithmonë njerëzit çfarë shenje je. Se bëjmë ato parashikimet në kokë që si mund të sillet. Gocat e kanë zakon. Te binjakët i erë. Binjakët ju kanë tmerr. E keni bërë veten në fakt. Ne kemi bërë veten. E di pse se meshkujt binjak njihen për Don Juan të mëdhenj. Mhm. E shef këmbën. Ne. Po ju. Ne rrim gjithë ditën në kuzhinë, tonë të kohë. Kur dilni jashtë. Na shohim televizor. Mirë. Te mishin prap. Në çfarë faze jemi? Jemi në fazë ku do mbrasim. Do më thonë është dita fundit, kësh mishi fundit që po ka thonë për ne, okej. Okay. E dashura Brentonit, nuk është ashtu si që me të nëmëti. Brenton ju shuni urtë. Aha. Okej. Mirë, ndava, po më të rinë dhe gjysë, fikës të që më the. Nice. Të që kanë dalë pak më të mdha, tja japë dhe njëherë kështu? Se nuk i gjenë gjë. Oke, okay. Ato okay. Që ti me nëtë, duhet i bëjmë ashtu. Mirë. Dhe të mishin, japim i pjekje në gjitha kratë. Sa vajzë më vajë më sot. Oke. Okay. Oke. Okay. I ndamë dhe po më të rinit. I kemi gjitha gati për të bërë përfundimin e pjatës. Do gri dhe salatën. Ah, okay, salatën besoj të ta grish ti. Po ama. Mirë. Po ta bëj dhe unë gjë pak. Se bëj pastaj më hap. Më ke thënë se ka që do të të marr vendin, po nuk ka kam besu. Tani kuptoj pse po më përgatit. Si të ai filmi që ai shefi më son të gatuaj ramen në asaj gozës. Ti e masë i këtë rast. Që unë më neki i qetë, bëj pushime dhe ti të vazhdo të ma zhvillim tim. Zikës. Oke. Do t'japim një pjekje të mirë. Pse kemi hequr djamin këtë rast? Si në pjatat e tjera e kemi lënë? Sepse është pak e vështirë momenti ku do konsumohet tek sallata. Mm. Do jetë pak e vështirë sepse ti do të përdorësh pikë piro dhe djami dhe vetë ju ta bën pak më të vështirë prerjen. Po. Momenti që i lënë sa më pak djam është vetë mishi që prehet më lehtë. Edhe hapet më kollaj. Që ne nuk i hedhim tash për momentin, nuk i hedhim akoma gjalpin, deri në momentin që t'japi një pjekje të mirë. Okej. Okay. Në cilën fazë hedhim atë rozmarinën time që unë preferoj kaq yeah. Shumë edhe hudhrën? Ne do hedhim momenti kur mishit marr një kotur të mirë nga një pjekje të fort nga pjesa e jashtme. Mhm. Dallohet ja. Edhe pak do duhet. Brenton ti s'ke pirë kafe sot? Unë as djesë këmë kafe. Vërtet, të bëjë një kafe nga House Brand? Bëjë një kafe, okay. Së falim dirit. E shefë robi mirë? Po, më falë që nuk të pyeta më parë, madje. Te birektor, që shqyrë të birektoria ku kam atë të ka dhe kafe. Ua, prandaj nuk të, kishin si e kafe sot, nuk e kishin vendosur në prit. Kulmi. Okay. Nuk da duan të mirën më, Brenton. Êshtë mos e da... Dikush nuk do që ti të pish më kafe. Se mos vetëm aqë. Ok, pastrojmë talerën. Mirë, kemi shtuar gjalpin. Yes. Rozmarinën edhe hudrën tek mishi. Okay. Ja ku jemi. E turim ja dy herë. Pse e bëjmë atë? Të heqim vaj. Okay. Sepse nuk është se na duhet. Mirë.
Si kemi thënë sa do ta lejt pushoj mishin? 5 minuta. Bravo. 4 deri në 5 minuta. Po. Që të lëshoj lëngun që ka brenda edhe ta nxjerr jashtë. Kjo sa duhet. Vendosi prizën dizën brapa, hajde. E ke gati. Okay. Po, ti tani e di që është gati se e ndezau. Por e ndezur ishte që në fillim, përderisa kishte dritën e kuqe, ishte e ndezur. Po pse nuk po ditë atë? Po pritet të ngrohet. Kur është e kuqe, është e fikur. Ah, moj Sara. Bravo, më nxore edhe që s'marr vesh, bravo. Po se tani. Po presë u rastin tim tani, mos kimë rak. 2 sekonda të kalojmë ti tani. Hajde. Marr figën. Edhe presim sallatën. Si gjithmonë. Të madhe, të imët. E prem në fije të holla, ja, e prem gjys, edhe japi një prerje. O, kam këtë mishin këtu. Larg. Me një sheqer e ke, Brenton, me një sheqer? Me një sheqer. Me një sheqer. Tani do vish ta bëjmë tutorialin prap ta kuptosh? Po, mund të vi ta bëjmë tutorialin, po eja. Dijo. Hajde. Kur ka dritë këtu. Ju, nëse e fitoni këtë, të dini si ta përdorni. Po, kur ka dritë është gjaj ndezur. Tani do pish kafe prapë, po ta pim te kuici, se do bish kafe dytë. Jo, do ta pim te kuici, po. Vendoset, po. Është e kuqe që po ngrohet, për shkak edhe të nivelit ujit, ngrohet, bëhet prapë blu dhe e merr kafën. Po, kisha të drejtë, domethënë që nuk prita deshta. Po ishte me drita. E mora vesh. Është ndezur. Po prapë po duhet e kishit vënë më përpara. Ngrohej më përpara, mos rria të prisja unë aty tani. E prem sallatën, mos u zini, mos i masja me miun. S'ka gjë se një çik fare sa për show. Sa për show, a zgjidh dom për show. O, isha të dhikën dhe mund të zihemi. Okej. Okay. Prem sallatën në fije. Marrim krip. Ndërkohë nuk kemi zbuluar asnjë nga lojrat sot në Telequiz, kështu që shohim pak personazhin puzzle për të pasur një gatim se çfarë do të luajë unë dhe Sara vetëm pas disa momentesh, e shohim tani. Hajde, kush është personazhi? Është ajo çika e dieshme? Është ajo Bjondja ishte? Ajo, ajo është. Ah, Bjondë thotë. Po Bjondë duket. Po Bjondë moj. Gripo. Është platin. Platin po. Platin me rrinë të zezë madje. Me rrinë të zezë. Duket pak si Elsa të prozum. Nga ngjyra e flokëve, po vetulla ka shumë të zeza për çon Elsa. Krip piper. Po vaj. Po thon që është shqiptare vajza. Edhe këndon. 92 92 646. Edhe këndon. Edhe kërce. Ku përmendën? Po ka pasur disa performanca që ka kërcyer. Vërtet? Ja po dhe kot. Ja po dhe kot të doli plan. Edhe bën piktura. Ça shikon e pikturon? Të ka kafi sensu mori sot të këtë qatë temë. E, bu ka njërës që ma shtë një. Ndërkohë shohim edhe tre filmat shqiptar, për të cilën do të luajmë nga kinemaja shqiptari, shohim edhe ato, i jepi. Punë të mbarë. Mbarë pak. Këto ishin pra tre filmat, ne kemi zbuluar dje, mori fund mangë këti zëvëndësit të grave, e mba në mëndë. E mba në mëndë, në fakt ajo ishte më tjeshtë. Ajde këtu se më duke të do nga mungojnë shumë për bërës. Ok, marim salatën. Tek pjata e fundi. Ma ke bu pjesë pjatën. Qëfar kam bërë? E ngre të matë e sipër. Më falj. Ja. Një lupë, sa që ketë sot? Do t'a reguloj. Që ketë sot, ka shumë... Do t'a reguloj. Po pres batutën, po nuk... Okay. Mirë tek sa Brendon pastron pjatën. Ne jemi shumë lart. Ne jemi tek sallata që është një pjesë shtesë e pjatës së ditës. Mund themi që kjo është sallatë është dhe pjatë bazë. Siç kemi thënë ndonë këto vite, sallatat janë bërë pjata kryesore. Kështu që sidomos për ato që duan të bien nga pesha, por që janë duke mbajtur dietë. Kjo sallatë që bëra sot është një sallatë tipike nga ato që është dhënë bazë. Nuk ka nevojë për pjata të tjera shoqëruese. Po ka shumë kalori në fakt. Ke vezën, ke avokadon, ke pomodorini, mishi. Avokado, ke mishin, më nuk të mungo. Të ngop. Nuk është puna vetëm për të ngop, si vetëm dhe shijes, ka dhe sasinë e duhur të produkteve dhe vitaminave që ty të duan. Ti pas për shembull masaj që ke ëngër. Edhe yndyrave të mira në këtë rast që është avokado. Vallai je për kalcetë, për vrap, për palese, për çat dush. Gabimi është po tash prap. Po ose si po të shtosh pjatë tjetër. Nuk mund ta shoqërosh dot pjatë tjetër sepse ka shumë produkte dhe vet nuk pranon dot pjata të tjera. Okej, okay, okay. Marrim. Mendova se ishin pak të mëdha vezët kur i preva, por që kanë më shumë për funksion dekori. Mendoja
hap të kështu në për salat, nëse do bëndë të ndojnë gjën nga ato krimet e veta. Kam shtypi që edhe kur bëndë kështu mund të acoptosh pasaj si pas dëshirës. Si pas dëshirës. E shton të kësalata jote. Do me thënë të vijen ashtu, e tike tike tike. E ti e hasë të duash. Si shton mama tona... 90%. Si shton mama tona... Mama tona e... O, me se në bark do shkojnë. 90% beze, o gudup, me vëngjes. Okej. Si du le shpyrë mu dukën këtej, nga që po miksi me salatës edhe të verdes e vezes, mu dukën si du le shpyrë. Nuk kemi ende lule shtrydhe në salatë. Po, imaginoj dhe lule shtrydhe më kohë. Ka shumë gjëra sa ka sot. Sot është nga ato pjata të rekord pas 24 shtatori ku kemi nisur e deri në fund të sezonit për këtë vit. Është nga ato pjata ku duat hamë të gjithë. Vetëm salata është jo vetëm për 10 staf këtu, po për gjithë firin. Shiko sa salata, sa të botëshme. Ta harrojnë të hanë si. Më e serës, ishte këtë të tatë? Bëj shaka. A më po gjysmën e dy që të hanë. Bëj shaka. Qërë në të dy e dy që ne nuk bëjmë shaka, kur të jemi ashtu. Të salata nuk janë dhe një fan, më fash dhe salatën time. Dhe të hanë e salatën. Mos me ndose nuk e hajnë. Jo, mos me testo. Mos me testo. Ndërkohë, ju vitojnë që brejnë toni, me që përvjen shumë shpejt e India, ju prejtë edhe për një sfit tjetër që ka me publiku, si të është receta juaj e bërë nga brejnë toni, me disa dëshime, ndërkohë në media sociale. Në media sociale të kinë të vajtë banja, ose të e brejnë toni pikës pahiu, kështu e ke? Aha. Ndërgoj ani në Instagram brejnë tonit, mos si ndërgoj dhe t'ju bëjmë tag kur t'postojmë pjatën, është pjata juaj, dita juaj e intja. Marim kordokallin ti, në qëjmë gjitha, pastrojmë venim, që t'përfundojmë pjatën, si shduhet. I kemi thënë teksa Brendon merit edhe migjerën tavolinës, që receta tuaj duhet jenë të thjeshta, jo një minimalista, por të thjeshta në qështjen e aspektit kohor. Po, edhe procesit se... Brendon ka hapsirën e ti diku të 25 minuta, kjo që do të duhet ta përgatisi për të hapsirën. Ndaj, niseni në Intervall Benja, tek personali bëjnë, ku dëshironi mjaftë që t'jeni pjesë e jona. Për këtë të Intervall është të mbyllur, apo e ende në fritje? Për këtë Intervall është të mbyllur, dhe edhe Intervall që vje jam me dyshime. Sëpse ka, realisht, ka shumë njerës që... Ka diversitete, janë të dryshme, apo jemi të pastat, të brumrat? Ka pjata klasike, pjata dërja... Pjata që ka surprizuar për shëmbull që ke thënë, seriozisht ma ka nisur dikush nga shpia? Tav. Tav? Brenton i ka shumë i nata tash. Për magji, jo tavë që bëjmë të gjithë. Tash një gjithë të veçantë. Që thua, wow, e një. Gjë veçantë, po, këtë javë. Kjo e këtë Intervall. Hajtë me si po kërësin. Këtë Intervall, jo më ka pëlqyer realisht ideja e një djali që ka shkrujt. Djal? Wow, falit djelit shumë. Djal, edhe ne ju kujtojmë. Djali, që që nga sot... Baj për veta të copën. Jo, më që da maj. Që mos në ankohet më, ore, se vetëm ankohet që i hap me gjitha. Po jo, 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 më një konsumant. Dua, ndi dy këtej tani. E kemi dalë sot që këtë pjata përfundojmë edhe në këtë televizivit, do të kemi mundësi edhe të ashtrojmë ashtu si që duhet, se vrapojmë nga këndi kuzhinës të këndi i sfidës, i trokit, i lojrave, edhe ndo një harrojmë të gjëra. Ne harrojmë të ha? Të nga një është një pishma. Kush e gri? Unë nuk e ti për vete. Është shumë e kejtë për të vete, akështë nuk e do, ikë largohet që të kuptoni edhe backstage-in e gjërë. Përfundimi pjatës, pak kripë të mishi. Okej. Aha, portokale, të shtemë lëngë portokale si për? Po, piper. Interesante. Avokado me portokale në shkëm pa fund. Portokalli një ashtove e nkas të mishi, apo të më shtani? E të dhëmë kësaj pjatë, si të shtoj aty ke salata atë vajnullit, më të shtoj ke mishi. Shiko. Shtoj pak shumë. Unë dhe ti, lutin bretë të përë pak vajnulliri, do më shumë. Të në shtoj ke salata. Unë ngorë të portokallin të kërë salata me ullin. Portokall të mishi. O, edhe. Portokallë të mishi, nga jugu e përdojnë shumë. Kërë është copë, e cëptuar brënda jo lëngë. Pa, pa, pa. Të mishi dhe avokado më shumë i hedhë, sepse është në funksion më të mirë, jebë më shumë shirë. Okej. Po edhe që ta bëj pak këtë ngrënje në avokado së pak më të thjeshtë, se ka të shirën e gjallë për që duke cikur të vetë pak shpejt. Avokado? Po. Pra ndaj jebët një shirë portokallit,
Pele është e shoqëruar me vezën që shkon shumë avokado me vezën, si dhe mishin. Kështu që avokado nuk është vetëm këtë rast që do të mbysi. Mezi po presin apo është sfida ndonjë tost me avokado dhe vezë sipër. Po, do të ditësh Benedict Eggs? Si nuk do të bëj Benedict Eggs? Në vërtetë? Si nuk do të bëj Eggs Benedict? Nesër e keni në sfidë. Do shoh kush do të bëj më mirë. Do të ta coptosh siç e kishe me qef apo do e lësh ashtu? Unë sem ta coptoj në gjys. Po jo të gjys. Unë po nis nga mishi. Po, mund ta nis nga vezë, ta nis nga mishi. Hajde, nisa nga mishi! Po me shaka! Kam shef, më kam shef të krim të vërmanin. Ja ta shojnë edhe mishin, meraku i Brendonin gjithmonë përsa i përket... Për dalot, nuk është i bardhë, po të dalot nuk është i bardhë. Kur është i bardhë, është në shumë i bërë, është që në anglisht well done, që s'duhet jetë asë jërë. Në mishin s'duhet jetë asë jërë i bardhë, mrejna, se s'duhet jetë bukë peshkë. Brenton, unë përdua vetëm salatën, iceberg, po qenë pa fund, do shta edhe shia që ka dhënë salca. Mirë, se mbarova këtu tani. Përvojmë edhe salatën. Që sa lupë sa jemi, nuk po flasim do të se... Ideja është... Si të duhet? Do të ashtë kjo pjesë? Do të me qenë praktik. Po? Do të me qenë praktik. Praktik po, bëj pak mandi se më nëzori mua nga planit. Mishë është kërësori, kështu që me mishën së pasëm ka bufare. Që ka super. Okej. Që pa fund. Që është kërë delë për shpje pa ngërë bukë, nga falje. Këmë shënduar. Mirë, ndërkohë që Mali vazhdojme, shion pjatën. Përëtërën brendë të një për këtë pjatën e mrekullueshme që nga përri sot. Da duhet t'i lëmë kësut të dyja? Po. T'i lëmë. Do t'i lëmë kësut mos i pejke pare me dorë. U me ndoj është gjyna që ne t'i hajnë. Do me thënë që nga 24 shtatori e pyem regli nëmër një, kur nuk ka marë asgjë nga pjata tona, këtur nuk dëroj, kjo është një shënjë që është në basë pjata o të preferuar, personale. Sa latrat në përgjësi janë pjatat e mija që i kam qërë. Shtu që do të shojmë pastaj tek lukë dhe prunë do të hanë vetëm ne, Sara, e bëjmë kështë nuk do të kësë me asgjë. Dhe gjuat! A ty ka qefë këtë oni hani se e di që keni bërë, e keni qarë. Besoj se jemi në regu me konë televizive, apo do të na duhet të shojmë do një nga kujcet, presi ka bëjmë nga regjia. Êshtë fiks, kështë shef bëllim. Kështu që largëmi, bëjmë gati për kujcet. Falim, bërë të në dhe të lumë shenduar. Jemi, e ku jemi, sot ku jemi, të kemi si e disa detajet e reja, Brenton, ke mbajsen e karamelave nuk janë, se dy janë ngri Sara, dy janë ngrën satë të tjerë, ja, Bosh janë. Unë në fakt si kam ngrën akoma. Falim derit për duratën. Kisha dhe unë sa mbajse bërdzolash, po bërdzolash janë. Falim derit, mi Sara, që do të frigoriferi, o lupse. E hapa e mbylla për një sekundë. Sosin sfide kemi me që ramë abetit të karamelet dhe të gjërët e krishtindis, kemi krepa me banane, ananas, karamelizum, keni dhe portokall që për të fresku më shumë pjatët. Ma qemi shumë të ëmbër sot në fike pare. Una të dua. Shqeqerim kokë. Na fiku! Me qokolatë bardë sipër. Se për mua kjo nuk janë nga fëtë shumë të ëmbër. Se ka frutat, ka mjaltin, ka reqelin. Po, shqeqerim. U me kafe jam të rezirë, vazhdojnë jo përstaj. Ma me duhet pak fare gjallë. Me salatën që kam bërë sot edhe me këtë krepi mrapa, jo në palestrë o vla që duhet shkosh, po do marrë shliqenin marrë. Sa rëndësishme është, Brendo, të anisi me krepën dhe pastaj të mos përpëndoj me sheqirin, se më the diçka që ndodhë me tiganin. Duhet bërë peta në fillim, peta e krepit, pastaj duhet bërë karamelizimi, sepse tiganin bëhet pis dhe në gjitë, që që stële të bësh das petën ratë. Që mos përdor. Në fakt, kam një metod tjetër të përhapur i gjalpin kër jam në shtëpi, po nuk po e bëjtu. Me gdishta, me du? Jo, me letër. Me letër? Po, e marrë, e vendos ke letra edhe e fshim. Ke gati, kemi edhe një mas, na e ka përgatitu babrakisht Brenton. Temperatura, unë jam 8, jam shumë? I e pak, të është 7, do ishte mirë, po është krep, jo pancake. Oke. Që do tjetë krepi, do në dje se si është krepi, është i hapur. Urojmë të nga favorizuj që kjo soba sot. Të lutem, bëj punën tënde, të lutem. Êshtë momenti kështu. E disa i përdorni në pancake-et në mëngjeset në kuhe, po. Në Amerikë. Me atë të sobën e gjarë fitësifër dhe mjallë. Jo, në Amerikë o që në mësirë, jo. Në Turqi. Në Turqi pancakes? O, shumë. Bravo. Unë e merisa edhe unë. Bravo, Turqit. Ngrije pak temperaturës e ke hedhë shumë gjalpë edhe ajo dhe shqipës fuqët. Po pra, jo po s'fuqët.
Ke një problem me gjalpin ose me Okej, un po prit. Ti e bën enkas. Un do të lë shumë gjalp aty. Do gjithmonë ti shkatrosh këto. Ja iku dhe kjo. Po ti the ulë apo? Do të bëj diçka, hidhem atë. Ta bëj prap. Hidhem kur. Serio, e humbi, kaq ishte. Jo, më po vetëm ta ulë, tani do gjalp kjo? Jo. Kaq, nuk dua të di. Shtat jemi. Okej, shtat. Të tregoj diçka. Shiko, si gjim vëmendje këtu? Okej. E, ça, ta bëri shefi tani. Dale, o Sara, të mësojmë nga shtëpia tani. Për çfarë kemi betejë? Ta bëri shefi, nuk quhet po fitove ti. Ua, nuk të lë. Nuk e pranoj dot po fitove ti, do të dalim. Shiko. Ajo është aty ke Brenton. Kjo është. Ja, ajo, ajo. Në kushte shtëpie. Në kushte të shtëpisë. Ne kemi asa të drasin që ta hapim shuk. E, shiko, shive këtu tani. Dështimi i saj. Jepi. Hop! E, ktheu, ktheu. Ktheu, ktheu. Vi dur. U dojgj, u përcelua. Su dojgja? Jo. Potove, mirë. Po digju në njëherë. Sa shtot kë? Ja, unë kur bëna pisën u dojgja, më kërë akoma. Shiko, mua s'më ka ikur kjo akoma. Mos haroni që do të luaj me Sara. Sara, nëse ti e okej me masën e krepit, mund të nisësh me... Jo, le, du t'a lesh. Jo, nuk jam ende. Nëse luaj krepit, duhet të rria ty, dërsa të bëhet mirë. Atëherë po fitojmë ko shefi me bananet, që duhet të presa më të imta, kubike, në formën e natyrale. Ta kemi ndorë vetë. Unë po i heqë këto anës. Që që besoj se me fruta shumë mirë, karamelizimi bëtë që t'jabi një shia koma më të mirë, që bëfë mirë bananja. Mango të? Mango, du t'keni kujdes, qëndra mango së shumë e fort, merë një pjesën e sterën, si me thonë. Êshtë ananas, mjaftësat mango për ananas. Së fiksua mango në. Dhe kjo tjetëri që imba njësë dhe thotë qendra e mango së shumë e fort. E me ti në alerta një mango është, duke ty si ananas. Zo fare, e. Jeni të mdhej. Nuk quhet. Idem e. Kjo ishte. Kjo ishte, bravo. Kjo ishte. Dogjet. Dogjet. Prit. Hop. Duhet të ishte ul temperaturën. Jo, fikë, s'ka gjë. A ulja po. Jo. Nxjerr petën. Prit. Nuk dua ta nxjerr petën, për mua është pak e pabër nga një ran. Duhet ta lë të pak të fiksimin tim. Edhe unë ktheva, e patë? Nuk e pa si ajo. Se peti, u shkrive, se peti e bëra. Ti u këthy e e në kasa nuk do të da shikonte, së shfa im. Tu do e vendosime? Aty. Okej, në regu. Sepse krepi është bënë një që pallos. Portokallin do të luajmë, apo jo? Jo, është si pas dëshirës. Faktikisht e kam vërë që të freskoj nga karamelizimi që të i bëhet bananës dhe ananasit. Dhe mango. Bravo! Bravo, shushyrë që jate. Ajo mango në këtu në angili. Po keni që atë ditë pra gatuan një ananas dhe se qa i nga i hëkri qësë masë. Qa i hëkri kam tu, gënjështare, gënjështare, shko ta ani. Ku do shko është ti pa mua mojë? Boj! Jo, nuk të kam frikë. E moj, pive kafën ti. Kështë e knopër? Kështë, gënjështare, shko ta ani? Se ditë i që unë dua një pjatë të sheshtë, unë dua këtë, dua këtë këtu. Ta një ka një arsye pëse i vendosja e. Unë do marrë të zezëm, pra. Mirë, përjen, përjen. Bashdoni, gridoni për pjatat! Hajde, Brenton. E bëjmë dhe diferencen në kolore. Sa mirë, po po më pëqeju kështu. Unë mendoj që e ka masën okej të durë të krepit, që të fitojmë ko pak për procesin e dytë të rëndësishëm. Okej. Ishte imi ajo. Kuj mora? Sigur marun qokoladat. Pasa keq! Mirë, unë nuk do shtoj sheqer. Shefi ka gjithmonë të drejtë, kjo është morali me keq. Procesin. Sobën kush ma fikë. Sheqerosjen. Kujdes, ndizin i furën sepse u fikë pa dashje. O, vëllet. Sheqerin doja pakur. Okej, s'ka gjë, me nxehtësinë e tiganit mund të arrihet bëta, jo? Më ndimo, Brenton? Apo me lukë më shumë? Jepi dhe hidhi. Hidhe perimet. Hidhe perimet. Perimet, falinderit! Perimet, o quna që kemi sot quna. Quna! Perimet! Nëjse, ne i kërkuam Sarës ndim, kështu që Sara dhe në ndimoj me të sajat. Dhe ti duhet të marrësh për si për vështirësi, tani unë desë, Brenton. Unë demi të shtem pak, fare ujë. Tani jemi okej, shto sa të dushti. E diti, mos së më bëjmë atë anë i të filloj këto. Okej, për kaq pun të losme që jemi duke bërë, ta dini që është tjesht një krep. Kështu që... Të mendoj që nuk kemi shpjeguar për bërë këta... Për bërësit. Bërjen e brumën të bërërit. Bërjen që brumën e buna unë. Jo, po, kemi pasu krep sa duash. Êshtë mjell, qumësh dhe vez. Thjesht është porcioni që dhe tjetë qumësh dhe gjysme e sasis qumësh që dhe tjetë mjell, një kokor vez,
paga shumë me sasin duhet ta vendosni vetë sepse është varësi. Tregoj pak masën kështu. Po s'kam si diabet, mund t'i them 400 gram. Kështu. Ah, masa, okay. Yes. Masa duhet të paga shumë kjo. Jo shumë etrash sepse të bëjmë pancake pasi mrapa, nuk bëhet më krep. Po që po themi 400 gram miell me 200 ml, jo, fal. 200 gram miell me 400 ml qumësh. Sara, të tolerosh pak ndonjë gjë sepse jemi të mirë me kohën, shkojmë tek finalizimi. Kështu që un po marr kafën. Bosh i qef. Merë kafën. Edhe Brendoni do ne toleroj pak këtë, që të kemi mundësi të presim dhe telefonatat. Dhe i telefonit. Sa të frutat e mia. 069 92 92 646. Dëgjo, unë përdora reçelin, përdor mjaltin, që ti ke dy shije të ndryshme, apo? Jo, në fakt, unë mjaltin e përdora për ti karamelizuar, nuk përdora sheqerin për ti karamelizuar. Një ndështimi gjallë i guzhin. Kështu që... Ja për në tentativë të krepit, pse keni ngecë? Mund të kishin përdor portokallin, mund të kishin përdor pjatat, pak për ta pastruar, por jemi ja, të pastruar. Shikoni te Sara, shikoni si merret Sara me krepin e saj. Por hajde, fal, kur keni shkuar për të marr krepa, kush nga ju e ka marrë palos me kështu siç keni bërë të dy? Unë. Në fakt. Me fruta po të ëmbla. Po. Po. Shu? Po. Po. Të themi do kështu. Ne i vendit kur të dalim. Kur dalim, po. Që shkojmë të sqarojmë. Po. Ashtu po. Po kështu është krepi. Okej, okay, e kuptoj, po është pak si shumë i shëndosh për tu. Po se mbase e ke tepruar ti o goca? Hajde prapë. Do të bëj një ditë, do të bëj krep me çokoladat ndryshme dhe biskota. Dersa më preku në sedër tani se ka. Se si them do të emrat, po është ajo që është me O. Ha, po, po. Vërtet? O, di si është? Po, të lutem, bëje. Do e bëj, live do e bëj. E, bëri pak il zbukurim jo. Po, shiko, shumë është kur të merë pasioni në guzhi më shumë se ç'duhet. Ua, pse nuk më doli ky mjalti siç e doja? Të shojmë. Pse si udhë ujë? Hajde Sara se jemi të merë me kohën. Doli shumë i ngrirë. I ngrirë. Po, është si bie si i ngrirë. O jo, dështova. Sa mjalt ke hedhur Sara? Mjalt. Është normale që nuk do mbyllet. Sepse brenda nuk ka as mjalt as treçeli. Vdes për sheqer. Se çka vjen para ndjen që do vdes nga sheqeri. Po, dëgjoj Sara. Brenda nuk ka as mjalt as treçel. Tani kjo dëgjoj Sara kishte një artikulim. Dëgjoj, kishte një artikulim jo të dur, se ishte dëgjoj Sara, nuk fitoj. Nuk duhet kështu. Vërtet? Po. Shiko, ai kishti, tregon që ai mund të të bëj gjithë. Hajde bre, do një pjatë sot Sara, se që nisur gjithë javën. Kush e ha krepin kështu me ti? Masën e krepit një herë pak të mbrenton. 2 sekonda, me këtë krep që ke mbyt në mjalt, do i bit lan pas nesërun. Po 4000 ka jova. Çu u zhgryp. Të bëjmë një parantesë Sara që ti ngord për gjërat e ëmbla, t'ia themi dhe publikut. Jo se po bën shaka, po vdes, mbaron. Mhm. Okej. Un mund të pi një çokoladë të nxehtë me këtë. Prapë Sara, zot, shkoj kurtot prapë Sara. Hajde. Çiko, krepin ti e ke pa bërë një. No, no, un nuk e dua aq të përcelluar. Po ta do mjell. Po. Të bëftë mirë. Nuk kam më shumë mas sa Sara. Për të pasur pak balancë personale të sheqerit se unë nuk i konsumoj kur krepat e ëmbël. Po çfarë ti as e ke mbushur këtë? Edhe pikërisht për këtë arsye. Edhe pse unë të ndrova pitet, të dash një shans të dytë. Aha. Krepi jote që pa bëm. Ashtu? Yes, po, do ta provoj ti. Tani të kemi një gjë çfarë ndodhi me mua andi? Që the, vazhdo, vazhdo. Çfarë ndodhi? Ha, më çfarë ndodhi? Ndodhi për të dy atë punë. Shiko. Shiko çfarë ndodhi, ja, 2 sekonda, 2 sekonda. Nuk quhet. Protestoj. U fikën të dyja sobat. Uaj kush fiton? U fikën të dyja sobat. Kështu që soba nuk u fiton soba jote. Ti kë tani se s'është normale kjo. Të zgjon një shans i dytë. Shef, të lutem. Sarës me shansin e parë, kështu që hajde. Të lutem, shef. Jo, do të shoh ta hashir vet. Është pa bërë. Fantastik! A, po që nuk duash që që përpëlqen? Fantastik për zotin!